Ka kapi një qepër japonin, nuk e di se shkam. Japonia edhe mua më ka tërhiqur. Ka kapi vetë një qepër japonin, ha, për momentin. Se shkam një kështu një. Edhe un kam një feeling. Një feeling për Japonin. Po. Kote fundit. Tu si çka ka një kulturë krejtësisht ndryshe nga Europa të paktën, me shumë fuqishme. Nuk po flasim për tragjedira. Jo, jo, po them që kanë tërmete fuqishme. Por që mua më ka tërhiqur Japonia edhe për ta parë dhe për ndjetur gjatë. Po pra. Japoni, për ta parë më nga afër. Vetë gjatë. Sa gjatë dorish? Po të paktën 2 vjet nuk do ishte keq. 2 vjet në Japoni. Po. Okej, okay, mirë. Vështirë. Vi, vjeri kështu në samuraj. Me kulturën, me traditën e vjetër. Mirë prap. Atëre, jeri Gjermanin, unë Japonin. Altini ka Shkodrën, Soni Italin, Lori nuk na e tha. Lori. Po shpjegoj se te Lori te Italia është. Italin, ke qenë Italin vërtet? Po spanjishten, spanjollët. Hola chico, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Puedes trabajar en una novela de televisión. Puedes hacer el regista y ser un actor. Hacer amor con muchas mujeres. Ai shumë sa flet Lorini për kinematografinë italiane, prandaj thash kam përshtypjen që do shkoj në Itali. Chico, tú puedes ser Pablo Escobar. Medellín. Chico. No quede rica. Dua ta, më prova, po mundem ta fush në botën e telenovelave latinoamericane y no pasa. Bueno, continuamos el programa con más. Ahí está Morchiva. Give me your love. Ahora es 7:34.